Socialistët diskutojnë nesër në grupin parlamentar emrat për pasuesin e Metës, procesi konsultimeve përfshin opozitën dhe shoqërinë civile. Rudina Ajdari kthehet në selinë e Partisë Demokratike duke synuar bashkimin Sali Berisha të qëndrojë, por jo në rol drejtues. 191 magistrat janë shkarkuar deri tani në të dyja shkallët e vettingut, shumica e të larguarve nga sistemi i drejtësisë ka probleme me pasurinë. Gripi i shpendëve solli mungesën e vezëve në treksi dhe shtrëngtimin e tyre, kompanitë detyrohen të furnizohen nga importi. Ora 19, mirëmbrëma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve do të shkojmë menjëherë me radhë. Socialistët do të nisin nga nesër procesin e konsultimeve për presidentin e ri të Republikës. Çdo deputet duhet t'i japë propozimet e tij me shkrim dhe më pas diskutimet do të vijojnë me grupet parlamentare të opozitës, por jo me Sali Berishën. Në proces është ftuar të marrë pjesë edhe shoqëria civile. Deri më 29 prill, kur të përcaktohet kalendari i veçantë për zgjedhjen e presidentit të ri, procesi që udhëhiqet nga Partia Socialiste do të prihet nga konsultime së pari mes vetes, më pas me opozitën, shoqërinë civile dhe popullin. Të parët që do të japin propozimet e tyre janë 74 deputetët socialist. Përmes kësaj flete, ata do të japin 3 propozimet e tyre. Nga e marta e 19 prillit, majoranca e qeverisës është e disponueshme të ulet në tryezë me atë që rregulloria e kuvendit njësi kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Enkelit Alibeaj. Opozita mund vi me propozimin që duan tjetë i përfaqësuesit tyre. Dhe ne do të diskutojmë me ta, përse një president që ne duhet zgjidhë në vitin 2022 duhet tjetë realisht mbi palët. Në pozitën kur i zotërojnë 71 votat pro për ta zgjedhur të vetëm kreun e ri të shtetit në raundin e 4, kushti i socialistëve për një president të propozuar nga Partia Demokratike Zyrtare është. Shqipërisë nuk i duhet një president tjetër nga opozita aktuale. I përjashtuar është Komisioni i Rithemelimit, i udhëhequr nga Sali Berisha, edhe pse nga ky i fundit nuk është kërkuar pjesëmarrje në proces, pasi e cilëson një farsë që do të mbyllet me përcaktimin e emrit nga kryeministri Edi Rama. Ketë në kuvendin e Shqipërisë një grup komisioni themelimit. Nuk ka një grup parlamentar me këtë emër në kuvendin e Shqipërisë. Kështu që senjo. Emrat e propozuar nga socialistët, shoqëria civile dhe populli nuk do të bëhen publike. Më të propozuarit do të shkojnë në tryezën e Edi Ramës dhe nga ato të dhëna, socialistët thonë se do të ndërtojnë profilin e presidentit të ri, që se krye kritere ka të jetë kreti ndryshëm nga Ilir Meta dhe të mos jetë një opozitar aktiv. Mos prisni që ne pas çdo procesi konsultimes të themi që nga këta janë 5 më të kuatuarit, ky është më i votuari, ky është më pak i votuari, ky është më nuk shkon. Ne duam që e para të identifikojmë kush duhet të jetë dhe si duhet të jetë presidenti i ri i Republikës. Nga Partia Socialiste është kërkuar që raundi i parë i zgjedhjes së presidentit të zhvillohet në 4 maj, çka do të thotë se brenda 2 javësh socialistët do të kenë kandidaturat e tyre. Me premisën se shanset për një president të propozuar nga opozita apo si rjedhoje konsensusit janë të vakta, 3 raundet e para që kërkojnë 84 vota, duket se nuk do të prodhojnë të zgjedhurin e ri në krye të shtetit. Vetëm në raundin e 4, aty ku PS i ka 71 votat e nevojshme pro, do të mësojmë se kush do të jetë pasardhësi Ilir Metës, një socialist apo një emër që nuk vjen nga politika, por që mban kostumin e kërkuar nga majoranca qeverisëse. Situata në Partinë Demokratike bëhet gjithnjë më e paqartë. Rudina Ajdari është rikthyer në selinë blu dhe ka deklaruar se Sali Berisha duhet të jetë patjetër pjesë e partisë, por jo në rol drejtues. Ndërkohë, anëtarët e Komisionit të Rithemelimit përsërisin tezën e bashkimit, por refuzojnë platformën e Alibeajt. Pas 3 vitesh, Rudina Ajdari, vajza e kryetarit të nderit të Partisë Demokratike, Zem Ajdarit, është rikthyer në selinë e Partisë Demokratike. Zonja Ajdari, e cila u largua nga PD pasi refuzoi të dishte mandatin e deputetes, sot është rikthyer për të takuar liderin historik të SDA-s, Sali Berishën. Nëpër mediat, ajo sqaroi se gjatë këtyre ditëve ka zhvilluar takime me të gjithë palët me qëllim për të bashkuar partinë më të madhe të opozitës. Ish deputetja e PD-s, e cila gjithnjë ka mbështetur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka deklaruar se në gjykimin e saj Sali Berisha duhet jetë patjetër pjesë e Partisë Demokratike, edhe pse është shpallur në grata, por jo në rol drejtues. Kushdo që të jetë kryetar i Partisë Demokratike, duhet mendoj më përtej pra strukturave të Partisë Demokratike, përtej antarësisë. Pa dyshim që Zoti Berisha ka mbështetjen e antarësisë dhe kjo u konfirmua me zgjedhjet e 6 mars. Ishte i qartë. Por që
kur flasim për interesin e Partisë Demokratike, për ringritjen e Partisë Demokratike dhe për faktin që nesër të jetë në drejtim të qeverisë, atëherë ne duhet të zgjidhim, pra të kemi një ofertë të re, të kemi një grupim të ri, por pse jo zoti Brisha mund të jetë pjesë e këtij grupimit, po jo ndoshta në rolin kryesor. Por edhe pse të gjithë sot flasim për nevojën e bashkimit të Partisë Demokratike, çdo ditë që kalon thellon çarje në partinë më të madhe të opozitës. Komisioni i rithemelimit hodhi poshtë kërkesën e shumicës së deputetëve që të shtyhen e anullohet nxjerrjet në bazë nga Korça. Antarja e këtij komisioni e cilësoi propozimin e Angelida Libejajt si për çarës. Unë nuk mendoj që mund të ekzistojë një ide për të pasur një platformë tjetër brenda Partisë Demokratike, një platformë për çarse, këtë dua të them. Çdo lloj platforme duhet të jetë platformë brenda partisë. Ne kemi ligjëruar me statutin e datës 11 dhjetor fraksionet brenda partisë dhe mendoj që kjo është një arritje shumë e madhe. Ditën e shtunë, shumica e deputetëve të PD-s mbështetën një platformë ku i kërkoi komisionit të rithemelimit të ndërpriste procesin zgjedhor në të gjithë degët e vendit. Por kjo platformë u kritikua nga komisioni i rithemelimit e disa deputet e tërhoqën mbështetjen për Angelida Libejajn. Deri më tani nuk ka asnjë shenjë tërheqje nga Komisioni i Rithemelimit, i cili ka zhvilluar zgjedhjet në 38 degë të Partisë Demokratike nga 71 që ka gjithsej kjo forcë politike. E deri në datën 25 prill është parashikuar të mbyllet i gjithë procesi zgjedhor në bazë. Një ditë pasi përfundon mandati në presidencë i Ilir Metës, Partia Lëvizje Socialiste për Integrim që ai e krijoi në vitin 2004, do të mbledh konventën kombëtare. Vetë kryetari i shtetit e ka bërë të qartë se kur të largohet nga presidenca, do të jetë aktiv në politikë dhe mbetet për të parë nëse 25 korrik do të jetë apo jo pjesë e konventës së LSI. Sekretari i përgjithshëm Brahim Llari ka deklaruar se kjo konvent do të shënojë nisjen e procesit për ristrukturimin e LSI-s për të bërë gati për zgjedhjet lokale. Sipas Brahim Llari, Konventa 25 koriku do të jetë moment historik për formësimin e një opozite të fortë. Mbetemi te politika, pra nga nesër Partia Socialiste do të filloj konsultimet për emrin e presidentit, atij duhet marrë detyrën pra të kryetarit të shtetit më 24 korik, ditën që nga ajo zyrë do të dalë Ilir Meta. Për këtë dhe për çështjet e tjera të ditës do të bisedojmë me zonjën Anita Denaj, sekretare për burimet njerëzore në Partinë Socialiste. Më mbroma, pra emri i presidentit është bërë një lloj loje ose një lloj objekti, një loje enigme. Kush do të propozohet sipas mendimit tuaj? Mirëmbrëma, në fakt ne kemi nesër një mbledhje të grupit parlamentar, edhe sikur se edhe më herët sot gjatë ditës në konferencën për shtypje me gazetarët, kryetari i grupit zoti Tavland Balla ka sqaruar se cili nga anëtarët e grupit parlamentar ka mundësinë të propozojë tre emra në mënyrë që të krijohet një përfshirje të gjithë anëtarësisë në propozimin për emrin e presidentit. Sigurisht që kjo nuk është një votim, pra nuk do të thotë që kur të merr më shumë vota, por është një mënyrë përfshirje të gjithë anëtarëve të grupit parlamentar. Keni një mendim se kush mund të jetë emri më i favorizuar? Sigurisht flitet shumë të kohë që do të jetë një grua më e favorizuar. Unë mendoj që gjithë emrat tani janë emra të cilat lakojnë në media, por jo domosdoshmërisht duhet të jenë emrat përfundimtarë. Ai është një proces që nuk kupton disa hapa, nuk kupton edhe pjesën e negocimit me tre përfaqësuese të grupeve parlamentare të opozitës. Dhe është një proces i gjatë, brenda 24 majit, por është një proces që do të ketë disa halka. Nëse do të jetë grua apo burr, kjo është dytësore për mendimin tim, rëndësi ka që të jetë një person i cili personifikon rolin e presidentit në mënyrë më të mirë të mundshme për gjithë shqiptarët. Ju e keni bërë gati propozimin tuaj me tre emra, paketën me tre emra? Po, e kam bërë. Okej. Një opinion për emrat që kanë dalë në rrjetet sociale, në qoftë se mund të na jepni, emra si Elena Kocaqi, së Zanguri e tjerë, para këta që përmendën në rrjetet sociale, si u duken? Me gjithë respekt për çdo individ, megjithatë roli presidenti është një rol i cili në mënyrë absolute duhet të ketë një eksperiencë në lidhje me institucionet dhe të njohë ligjet e këtij vendi dhe të ketë një eksperiencë me ligjet. Mund të jemi të gjithë të hapur për emra që vinë jashtë politikës apo jashtë legislativit, por jemi detyruar të pranojmë eksperiencën si bazë për përzgjedhjen e një profili të duhur profesional. Partia Socialiste ka përfunduar atë që e keni quajtur Këshillimi Kombëtar, dhe një ndër çështjet më kryesore ndoshta ka qenë ajo e amnistisë fiskale, një nismë nisur
disa herë në fakt në 15 vitet e fundit në Shqipëri, po asnjëherë e përfunduar. Ju si ish ministre financave dhe në postin që keni aktualisht në byron e Partisë Socialiste, si mendoni për amnistin fiskale e sot? Unë nuk kam ndryshuar mendim për objektivin e amnistis fiskale nga i moment që ne kemi propozuar si një draft propozim dhe më pas një vendim i Këshillit Ministrave për ta kaluar në diskutim në Komisionin e Ligjeve dhe atë të Ekonomisë gjatë ditit kaluar. Sigurisht që ky draft ligj mund të jetë i ndryshëm nga ai që do propozohet në vijim, mund të jetë i njëjti. Në thellë, po objektivi ngjelet i njëjtë, është rehabilitimi i kapitalit, aseteve, të gjithë shqiptarëve, si ata që janë individ, ashtu dhe biznese, dhe në objektiv i qëndrojmë fakti që amnistia mbas 30 vjetëve, nuk janë 15 vjetë, janë 30 vjetë që ka përpjekje, janë 7 përpjekje, dhe asnjëherë nuk ka funksionuar, sepse gjithmonë ka përfunduar si një falje gjobash. Amnistia në të vërtetë nuk kupton falje të gjithë pjesës që më parë mundet që individët dhe bizneset kanë realizuar një fshehje nga taksat apo asaj që quhet ndryshe evazion fiskal. Dhe mbas 30 vjetësh mendoj që është koha për ta konsideruar. Sigurisht kërkohet që institucionet që do të realizojnë filtrin, që të mos lejojnë pikërisht individët të cilët nuk duhet të jenë subjekt i amnistisë, ata që kanë punuar me vëmendari të jashtëligjshme dhe jo të ndershme, të mos e kalojnë këtë filtër dhe të mos jenë subjekt i këtij procesi. Kjo është ajo që diskutohet në fakt sot me ndërkombëtarë se si këto institucione do të realizojnë. Dhe kjo është detaji që bën diferencën në momentin që do vit drafti kur propozohet nga qeveria. Faleminderit Anila Denaj, sekretare për burimet njerëzore në Partinë Socialiste. Një person u arrestua teksa tentonte të këmbente një sasi dollarësh fals në një dyqan këmbimi të valutës. Policia sekuestroi shumën e parave dhe kapi edhe dy bashkëpunëtorë të tij. Ky është momenti kur një punonjëse në një pikë exchange kupton se dollarët e dhëna nga Vjart Kotori janë falso dhe tenton të lajmërojë autoritetet. Iriu, i cili më pas është arrestuar nga policia, u mundua të mashtrojë të rend duke thënë se dollarët ishin marrë në bankë. Si u falso në zyrën time dhe më thua mua jam i rrugë apo të lajmëroj policinë e zgjidhin kush është mirëti apo unë? Po pra, atë jam nga banka. Por duke parë se punonjësia e kuptoi mashtrimin, ai doli nga dyqani dhe u largua me shpejtësi. Por më pas Vjart Kotori është arrestuar nga policia. Uniforma blu kanë vënë pranga gjithashtu edhe dy bashkëpunëtorët e tij, Edmond Dokushin dhe Ervin Kamollin. Arrestimi i tyre u bë pas një hetimi disa javorë, ndërsa ndaj tyre rëndojnë akuzat e falsifikimit të monedhave kryer në bashkëpunim. Në total janë sekuestruar 3650 dollar. Tre të arrestuarit lëviznin bashkë me një automjet, i cili është gjithashtu sekuestruar nga policia. Sipas hetuesve, të tre të rinj kanë mashtruar me para fallco disa persona në Tiranë, Korçë, Lezhë dhe Elbasan. Me argumentimin se korrupsioni më pak se shifra 50.000 lek nuk është të kompetencës gjykatës së posaçme antikorrupsion, por e gjykatës së Rrethit, punonjësit e policisë së Kuksit kanë ankimuar masat e sigurisë në gjykatën e posaçme të apelit. Të arrestuar disa ditë më parë përmes mbrojtësve të tyre, ata kanë kërkuar ndryshim të masave të sigurimit, shpalljen e moskompetencës nga gjykata kundër korrupsionit dhe dërgimin e çështjes për hetime të mëtejshme në prokurorinë dhe në gjykatën e Kuksit. 32 punonjësit e policisë u vendosën në pranga pas hetimeve disa mujore të kryera nga SPAK. Ata akuzohen për rishfet për të kaluar qytetar pa regjistrim në sistemin TIMS, kontraband mallrashësi dhe favorizim të trafikut të automjeteve. Sulmi me armë dhe një tëriu në Durrës dyshohet se lidhet me grabitjen e Rinasit. Ish punonjësi i policisë që i shpëtoi plumbave ka lidhje familjare me dy persona të vrarë pikërisht për zhdukjen e parave. Zjerohen hetimet e policisë së Durrësit në lidhje me atentatin me armë zjarri në Shijak ndaj ish efektivit Orlando Paplekaj. Një nga pistat kryesore sipas policisë mbetet ajo që lidhet me vjedhjen e parave të Rinasit në prill të vitit 2019. Sipas burimeve, shenjestra mund të ketë informacione lidhje me këtë ngjarje. Hetimet janë përqendruar këtu për shkak të lidhjeve familjare që vëllai i 31 vjeçarit kishte me vëllezrit Haxhia, të cilët u vranë në vitin 2020 në Durrës. Vëllai i Paplekës ishte kunati i Besmir dhe Viktor Haxhiajt.
Por nga ana tjetër, 31 vjeçari deklaroi se nuk ka konflikte me personat e tjerë dhe nuk ka djeni për këtë ngjarje. Edhe deklarata e tij ishte kontradiktore përpara hetuesve. Fillimisht ai tha se u qellua kur ishte i ndaluar dhe më pas tha se në momentin kur autoret shtin ndaj tij, ishte në lëvizje. Ai gjithashtu ka pretenduar se objektivi i atentatit mund të ketë qenë një person tjetër. Policia dyshon se autoret e sulmit kanë qenë dy persona. Tre automjete janë përfshirë sot në një aksident rrugor në Korçë. Fjala është për një ngjarje të regjistruar pranë një kryqëzimi në lagjen numër 14, ku disa mjete u përplasën fillimisht dhe më pas goditën edhe një automjet të parkuar në rrugë. Si pasojë motori mori dëmtime në trup shoferi i njërit prej automjeteve, i cili u dërgua për ndihmë mjekësore në spital. 191 gjyqtar dhe prokuror janë shkarkuar deri tani nga të dyja shkallët e vettingut, ndërsa afro 200 të tjerë janë konfirmuar në detyrë. Pjesa më e madhe e atyre që tashmë janë të larguar përfundimisht nga sistemi i drejtësisë nuk kanë arritur të justifikojnë dot pasuritë. Që nga viti 2018 Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe Kolegji i Posaçëm i Apelimit kanë shqyrtuar dosjet e 513 magjistratëve nga 800 në total. Nga këto vendime janë shkarkuar në total 191 gjyqtar dhe prokuror dhe janë konfirmuar në detyrë 199 të tjerë. Shumica e të larguarve nga vettingu kanë pasur probleme të theksuara me pasurinë. Ndërkohë, mbeten edhe gati gjysma e magjistratëve që duhet të kalojnë në filtrat e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe Kolegjit të Posaçëm të Apelimit. Baza për verifikimin e magjistratëve ngrihet mbi tre parime kryesore: ai liçmërisë së pasurisë, pastërtisë së figurës dhe aftësive profesionale. Procesi i vettingut përbën një nga hallkat kryesore të reformës në drejtësi, me objekt largimin nga sistemi i magjistratëve të kompromentuar për të rivendosur kështu besimin e thyer te drejtësia. Ngordhja masive e puleve nga gripi i shpendëve ka sjell shtrëngtimin e vezëve në treg. Kompanitë janë detyruara që të drejtohen importit për të siguruar vazhdimsinë e furnizimit deri në stabilizimin e situatës. Ndërkohë, stabilimentet më të prekura janë në pritje të dëmshpërblimit nga qeveria. Rreth 250.000 kokra vezi mungojnë tregut për shkak të gripit të shpendëve që preku tre stabilimentet vezprodhuese më të mëdha të vendit. Mungesa e produktit, shpjegon administratorja e një prej pularive ku shpërtheu sëmundja, është edhe një ndër arsyet kryesore pse çmimi është rritur ndjeshëm. Dhe sot një kokër vezë tregtohet me 30 lekë nga 20 lekë që ishte më parë. Ajo çfarë është shqetësuese është sasia e vezës, që nuk është e mjaftueshme për të shërbyer konsumatorit vendas. Është logjike, ne jemi me rreth 700 deri në 750 arka mangut, le të themi, nga prodhimi ditor, flas, me humbjen e të gjithë shpendëve që kishim në kapanonet tona, kapaciteti i prodhimit është shumë i vogël. Rritja e çmimit ka ardhur dhe si pasojë e ndryshimit të lëndëve të para dhe rritjes së çmimit vazhdueshëm të tyre. Me qëllim që situata të ndryshojë dhe çmimi i vezës të pësojë rënje, kompanitë ju janë drejtuar tregjeve fqinje. Ministria e Bujqësisë konfirmon për Vision Plus se hera e fundit kur janë importuar vezë të inkubuara nga Italia ka qenë një javë më parë. Të gjitha shtetet fqinje të kenë të hapur rrugën e importit, për që kompaniat e vezës të kenë mundësi për të sjellë vezë nga importi, kjo do të sillte dy të mira. E para, për të pasur një vezë në treg dhe për të shërbyer konsumatorit vendas, dhe dyta për të ulur çmimin e vezës që aktualisht është goxha i lartë krahasuar me ato të muajve të mëparshëm. Tre muaj më vonë pritet që prodhimi vendas të normalizohet, duke dhënë ndikim kështu edhe në stabilizimin e çmimit të vezëve. Mendojmë që rikuperimi të jetë i shpejtë për pa minimalisht për 2-3 muaj kur dhe të mundemi të popullojmë kapanonet e dëmtuara. Por deri atëherë stabilimentet e prekura nga gripi i shpendëve presin rimbursimin nga qeveria, me qëllim që industria të rigjenerohet sa më shpejt. Ministria e Bujqësisë thot se ky proces do të kryhet sipas ligjit për dëmshpërblimin për kafshët e eliminuara. Vlera e dëmshpërblimit përcaktohet nga vlera mesatare e tregut për kafshën a shpendin. Dy termocentralet e lëvizshëm të marrë me qira nga qeveria do të mbrinë në Vlorë në muajin maj. Do të bëhet fjalë për prodhimin e energjisë me një kosto që pritet të arrijë deri në 160 euro për megavatorë.
Korporata elektroenergjetike ka zbardhur detajet e kontratës së lidhur me konsorciumin italo-amerikan që do të prodhojë energji në Vlorë me dy termocentrale të lëvizshme. Referuar kësaj kontrate, korporata do të ketë një pagesë ditore ndaj kompanisë Accelerate Energy 94.5 mijë dollarë, nga të cilat 63 mijë dollarë janë qira, ndërsa pjesa tjetër është mirëmbajtje. Sipas të dhënave, energjia prodhuar do të sigurojë në periudhën e dimrit 10% të kërkesës, ndërsa në pranverë-verë rreth 20% të nevojave. TEC-et do të prodhojnë energji me naftë, por ende nuk është specifikuar nëse ajo do të merret me taksa zero apo vetëm me akcizë. Blerja do të kryhet nëpërmjet ankandeve, ndërsa risku i çmimit të këtij produkti mbetet i lartë, teksa këto kohë tregjet mbeten të destabilizuara. Sa i përket kostos finale të prodhimit të energjisë, për llogaritjet e korporatës janë që për 1 megavator energji të prodhuar, çmimi arrin në maksimumin në 160 euro, ndërsa ky çmim në bursa sot mesatarisht luhatet në 250 euro megavati. Dy tecet pritet të vinë në vend gjatë muajit maj, ndërsa pritet të nisë prodhimin gjatë muajve të verës, atëherë kur rritet dhe konsumi energjisë në vend. Kontrata do të ketë një afat 2 vjeçar, ndërsa mbetet e paqartë çfarë do të ndodhë nëse çmimet në bursa do të stabilizohen. A do të vijojë të prodhohet energji nga këto dy tece, ndërsa pagesat mujore do të vijojnë të paguhen nga kesh ndaj konsorciumit italo-amerikan. Çdo vit në Shqipëri identifikohen raste të reja me hemofili. Aktualisht në të gjithë vendin janë 254 të prekur që jetojnë me sëmundjen, e cila është gjenetikisht e trashëgueshme. Hemofilia vazhdon të jetë prezente në vendin ton me raste të reja, ku në harkun kohort të një viti diagnostikohen mesatarisht 3 individ. Regjistri kombëtar i të prekurve numëron 254 pacientë. Mjekja hematologe tregon dinamikën që ndjek kjo sëmundje dhe çfarë ndodh kur sëmundja diagnostikohet vonë. Kemi rreth 254 pacientë, të cilët janë të moshave të ndryshme, të cilët vuajnë nga kryesisht nga hemofilia A, e cila përbën rreth 85% të rasteve, por kemi dhe raste me hemofilin B. Kjo është një sëmundje që në saj të mungesës së këtyre faktorëve, këtyre pacientëve ju shkakton hemorragji të ndryshme në artikulacione ose në organet e brendshme, nga ndonjëherë për fat të keq në format e rënda edhe në mënyrë spontane, duke i penguar këta pacientë që të bëjnë një jetë cilësore dhe duke pasur probleme të rëndësishme. Kurimi të prekurve nga kjo sëmundje genetikisht e trashëguar bëhet duke zëvendësuar faktorin 8 dhe 9. Kemi dyfishuar sasinë e faktorëve që ata sjellin për ne, plus blerjet që bën qeveria, dhe aktualisht jemi në një fazë që jo vetëm të mbulojmë të gjitha nevojat e trajtimit sipas nevojës që ata kanë, por edhe të kemi filluar edhe trajtimin profilaktik të fëmijëve. Do të thotë që ne t'ju ofrojmë atyre faktorin që ju mungon edhe në kushte jo traume, jo hemorragji. Nga statistikat botërore, aktualisht janë 400 mijë pacientë që jetojnë me këtë sëmundje. Një bulevard i ri ka ndryshuar pamjen e dy prenjësive më të mëdha në Tiranë. Kryetari i bashkisë Erjon Veljoj buri në dukje se investimi u shërben mira banorëve dhe rrit vlerën e pronës. Zona e shtregut elektrik tashmë do të ketë një pamje krejtësisht ndryshe. Transformimi i njësive 1 dhe 2 do të rrisë edhe vlerën e pronës, ndërsa do të ketë më shumë hapësira për banorët. Kemi fituar një bulevard në zonën ndarëse mes njësisë 1 dhe njësisë 2. Një bulevard i cili ka nxjerrë në drejtësi pjesën e vjetër të njësisë 1 dhe pjesën e re të njësisë 2, ka rritur vlerën e pronës, ka dhënë hapësirë për fëmijët, nuk ka nevojë të lozin mes makinave, nuk ka nevojë të lozin për qoshka, po sot ka një hapësirë që mund të kthehet në jo vetëm xhiron e çdo mbrëmje, por në një hapësirë që mund të ketë mundësi për tregun fermer, tregun fshatar në fundjavë, për aktivitetet ndryshme për komunitetin. Kryebashkia ku pohoi se çdo investim të ri u opozita e shesi rast për të hapur konflikt. Ikën 3 vjet hastir, ikën 10 vite, 30 vjet debat për sheshin Skënderbej, 2 vite tek pazari i ri, 1 vit tek Kalaja, 2 vite prapësherë tek liçeni, disa vite vazhdon ende sherri tek Bregu i Lumit. Pse duhet me i bë kaq shumë rezistencë urbanizimit, zhvillimit, progresit? Unë e kuptoj që disa e bëjnë për çështje votash, e disa parti politike mundohen të shikojnë çdo rast që ka një konflikt, por unë besoj që në fakt e kundërta është e vërtetë. Kush ka provuar të bëj vota duke vënë sherr zhvillimin e qytetit me ata që përkohësisht kanë pasur okupime të zonave, kanë dalë dështuar, pra nuk funksionon as nga ana politike. Ky investim është në listën e ndryshimeve që Bashkia e Tiranës po bën për transformimin e lagjeve. Përfunduam, ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Ju uroj një mbrëmje të këndshme.